Flasim për fitnesin, miq të dashur, rëndësinë që ka në shëndetin tonë. Kryesisht kur kemi fol për fitnesin, kemi pas të ftuar trajner fitnesit, të cilët kanë fol në mënyrën më profesionale të mundshme për këtë profesion të tyre dhe për këtë lloj sporti jashtëzakonisht të veçantë dhe të rëndësishëm për shëndetin tonë. Po duke dashur që t'ju bindi me patjetër që të filloni të keni aktivitete fizike sepse janë jashtëzakonisht të rëndësishme edhe në këtë periudhë të vitit, menduam që më së miri do të ishte që të marrim njerëz të profesioneve të ndryshme, të cilët janë të përkushtuar ndaj fitnesit dhe thonë në gjuhën më thjesht mundshme fitnesit ja kanë po hajrin. Kështu që fillimisht kam kënaqësi jashtëzakonisht madhe që me ne në studio kemi doktor Arbër Morina, i cili është i përkushtuar ndaj fitnesit dhe sot do të na flasë për eksperiencën e tij në këtë lloj sporti. Dok, faleminderit shumë që jeni sot këtu. Kënaqësi. Kemi kënaqësi që me ne kemi Aurela Alshanin, gazetare, tashmë edhe trajnere e fitnesit. Aurela, faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Iliri është njëri prej mesve të miq që fascinon çdo herë me përkushtimin e tij që më u marr me fitness, edhe angazhimin e tij në këtë lloj sporti për vitet tona, që kur e një e di që merret me fitness. Ilir, faleminderit shumë që jeni sot këtu. Faleminderit. Po me fitness nuk merren vetëm njerëz të profesioneve të cilat kërkojnë pak më pak aktivitet fizik, të themi, për shembull si Iliri që është në moderim. Me fitness merren edhe njerëz të cilët janë profesionistë të sporteve të ndryshme. Këtë rast kemi kënaqësinë që me ne kemi në studio karatistën Gresa Hyseni. Gresa, faleminderit shumë që jeni sot këtu. Faleminderit shumë për ftesën. Gjëja e parë që po duam të fol është çush ka qenë jeta e secilit prej jush para se me filluar me u marr me fitness. Tazo Iliri në studio, eventualisht në teren, doktor Arbri, në ordinans, në për angazhimet e ti në fushën e mjekësis. Si ka qenë jeta juaj në tërsi para se të ndani mendjen që përfundimisht kemi nevoj për aktivitet fizik në mënyrë që të kemi një shëndet edhe një trup më të mirë? Në shumicën e rasteve mjekët janë kategoria e njerëzve që janë shumë të zënë. Po. Edhe periudha e studimeve në fakultetin e mjekësisë është një periudhë shumë e vështirë, sepse studimet e fakultetit mjekësisë të marrin shumë kohë. Edhe në shumicën e rasteve studentët e mjekësisë nuk kanë kohë të merren me aktivitete të lira, as më tepër të merren me veten. Po, e vërtetë. Mirë po, për shkak të periudhës së re, moshës së re në kohën e studimeve, metabolizmi është i përshpejtuar. Në shumicën e rasteve ushqimet nuk janë të bollshme dhe shumë kalorike. Studentat hajnë aty këtu jashtë ushqime gjithçysh. Qysh ju vje puna? Dhe obeziteti në mesin e studentëve nuk është në një entitet i shpesht, krahasu me personat që kanë një profesion caktum edhe një ditë shumë të ngjeshëm. Problemet e ndryshimeve në metabolizm dhe ndryshimin e stilin e jetës kanë fillu prej momenti që unë jam bo mjek dhe kanë fillu punën si mjek. Aktivitetet e shtuara profesionale, prej mëngjezit hershëm, deri në pasditën e vonshme, do të thotë prej orës 6 mëngjezit, kur zgjohem çdo ditë në orën 5, edhe pastaj ardhja në Prishtinë në orën 7, fillimi i punës në orën 7 deri në orën 2-3, pastaj në orën 3, vrap prap në klinikën private prej orës 4 deri në orën 8, bën që në shumicën e kohës mos të kemi ushqime të shëndetshme. Bën që shumicën e kohës mos të kemi asnjë lloj aktiviteti. Edhe kjo bën që kategoria më e goditur e shoqërisë tonë në obezitet sot, ndër tjera është janë edhe mjekët. Si një parahyrje, njëti problem kam pas dhe vetë. Problemet fizike paraqiten pas moshës 30 vjeqare. Në momentin që njerëzit fillojnë mos të merren me aktivitete fizike, jeta sedentare, pastaj e bën mos aktiviteti fizik, bën ndryshimet fiziologike të caktuara, dhe njerëzit fillojnë pastaj përjetojnë problemet e para, qoftë në sistemin kardiovaskular, qoftë sistemin muskular, qoftë në sistemin kockor, apo sistemin endokrin të brendshëm. Gjitha këto sisteme janë të lidhur ngushtësisht me aktivitetet sportive. Në mungesën e këtyre, secili prej sistemeve fillon duke u dalë prej lojës. Në organizmin tonë, gjithçka funksionon me një raport të mrekullueshëm dhe në mënyrë të përkryme. Ne kemi fat madh që organizmi jonë është punon në harmoni me njëri tjetërin dhe ka një tolerancë shumë të madhe. Është makineria më e përsosën e botës që rikuperon vetë vetën, nuk ka makineri më përsosën se trupi njëri jutë. Po ne e keshë përdorim shumë. Po flasë për gjithë tipet e pacientëve, për gjithë tipet e profesionave. Organizmi toleron shumë, po gjithë një vjen një moment
kur organizmi nuk të falë më dhe paraqiten shenja klinike të smundjeve të ndryshme. Kjo pastaj bën që pacientët dëvojnë prej smundjeve të ndryshme dhe në shumicën e rasteve ne nuk kemi kulturë shkollore për aktivitetet e përditshme, për preventivën fizike, që ne mos të smuremi, po të merremi me aktivitetet fizike para se të ndodhë një problem. Në shumicën e rasteve ne dim, prej përvojave tona personale dhe familjare, që aktivitetet fizike tek pacientët e tonë fillojnë pasi të kalojnë një infarkt apo dy. E vërtet. Dhe, apo probleme tjera serioze. E vërteta e madhe është që prevalenca e smundjeve të ndryshme fizike është shumë e rëndësishme të bëhet me kohë dhe të filloj në moshën 30 vjeçare e sipër. Pastaj, varësisht se cili mund të ndryshoj stilin, mënyrën e vetë, dikush duhet njohim natyrën e metabolizmit trupit ti, se cili individ ka trupat ndryshum, dikush ushqet keq, po metabolizmin e ka të shpejt, dhe nuk ka ndryshimet më dhatë trupore, dikujt i vynë shumë kohë, kalojnë ushtim, gjithçka, se cili njeri, se cili personalitet ndryshon, kështu që mund të diskutojmë shumë tema bashkë. E kuptoj. Si ishte për Grayson? Komplet angazhimi, dita, jeta saj, para se se të fillon të të mirej me fitness? Une e fillimisht në moshën 5 vjeqare kom fillu më marrë me sportin e karates. Që është shumë e rëndësishme sepse ke pas aktivitet fizik në vazhdimësi. Po, po, gjithmonë i kom dashur artet marciale dhe me karate e marrë 15 vite. Po gjatë fillimeve të karierës tem si sportiste, gjithmonë treneri jam u kunaj që më ka sugjeru me shku edhe më marrë me fitness, për arsye me kryu forcë eksplozive, me ushtru me pesha, me ndërtu mas muskulore, se në karate nuk është e gjitha forca, ose si në sportet marciale që mendojnë që forca është gjithë shka, ka shumë faktor tjetë që i vyjnë i sportistit me pas, si koordinimi, qëndrushmëria, shpejtësia, lunë rëllë shumë të madhë. Kështë që unë dështë, jashtë ta karate, sa ka më ushtru 2-3 orë gjatë ditës, me bashkan gjitë dhe fitnessin si pjetës ditës temë. Në kohën kërën kom fillu, më marrë me fitness, i vetë me fitness që majnë men, o kohën palatë rinis, i nderu me humolli, nuk këtaj... Desni humolli njëri prej mi zhvetaj. Prindi ti, që u kohën një ndër të parë që i ka themelu, pëmënej, që është marrë me bodybuilding në Kosovë, aty kom fillu si 2-13 vjeqare. Mas një se kom nalë kërë, se është diçka që ta mon trupin të në kohën aktiv, do më thonë një ashtë ta përgaditjev të mija të karates, kjo veç më ka stimulu mu me pas progres dhe rezultate kulminante gjithmonë. Kështu që e kom dorë gjithmonë, mas në studime e kom hullumtu ma shumë pjesën e ushimit, nutricionit, edhe kom vendos me kry kurse jashtë shtetit, edhe sot e bëj si profesion me shumë knaci. E kuptaj. Ilir, si ishte për ty? Një iri që ka qenë aktiv në gazetari që shkurun e mbajme për vite e vite tona, sigurisht dalja në teren, angazhimi në studio krejt këto kërkoj një kondicion një është zakonisht madhë, përshëndrim shumë të madhë, nuk është që na mungon aktiviteti fizik nëse bëjmë një krasi me doktor Arvin, por që realisht fitnessi është diçka që kemi nevoj për kundër këti ritmi të shpejt të punës. Realisht e dona me aktivitetet fizike, po të ujse ka disa vite që mirëm, edhe me fitness. Fillimisht nuk e kam njës me seriositet të madhë. Kureshtja të shosë e si është që të shkosht në palestër, mandej kureshtja për të mësu me demonstru një ushtrim caktum, dhe kam shku për shambull 3 muaj, mandej këmë dërprej, ju më këthy prapë mas 2-3 muajve. Edhe kjo ka bo që në organizmin ta me pas ndryshime. Në momenti që shkon fitness, 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, mandej eshe vren ndryshime, zhvillimin e masës muskulare. Dhe kjo ndikon faktikisht edhe në përqëndrimin në punë edhe fillon të koncentrimit jetë edhe pak ma ndryshe. Puna jonë shumë stresu se për shambull në atë kohë kur isha në teren, punë intenzive, te i dirin 12 orës nga njerë edhe më shumë. Varit dhe situatë. Isha shumë i lodhun edhe isha në dilema me shku fitness apo jo një ditë caktume. Edhe shkoja në fitness, kur dilja për fitnessit, e vreja që isha ma i që lodhun se sa lodhja e të në ditës. Kjo më bani me kuptu që realisht fitnessi është diçka cilës do t'ja dim vlerën. Edhe une për një kohë gjatë
kam shku në fitness e kam ndër prej, po prapë ju më rikthy, mirë po viteve të fundit, ka më shumë se 5 vite, shkoj në mënyrë... Je i përkushtuar. Jam i përkushtuar vazhdimisht. Në pandemi, këm pas disa ndër prej mje, për shkak se më bëllën fitnesset, mirë po më shtru edhe në kushte shtëpije. Shtu që i preferoj gjithve, që ata që nuk kanë provu, nisin të merën me fitness. Ok, Aurela e ka fillu po besoj pri pasionit për me pak të loj sporti, e di që merë që shumë vjetë me të, po nuk e dija e keme ndu që keme u bua dhe trajnere fitnessin në jarë. Qësh nisi krejt kjo film, Aurela? Në fakt e dona, unë me fitness merë në qysh prej moshës 17 vjeqare, dhe po më duket prej atëherë e diri tash jëmë bua 8 vite, dhe nuk e kom dërë prej asë njëherë. Në fillim, ja kom njësi që përmendi dhe Iliri për hajgare, përshkak se kom pas fitnessin për fundi banesis edhe nuk është që... Sa mësë me shku, po. Më ka marrë shumë ku me shku, më këthi ose në diqka tjilë dhe ja njësa për hajgare edhe kur, në momentin kur fillova dhe shisha rezultate në trupin të, përveq u doksha ma bukur, ma fit, më ka ndiku shumë edhe në shëndetin të mendorë, në stilin e jetës, mënyrën se që shijom u shqy, në gjom, në energjie, në gjithë qka tjetër. Ndërsa, sa i përket pyetjes që ma bënë, nëse a komendu në iherë më bëtë trajnere fitnessit, se komendu asë njëherë. Nuk e qenë se i shumë e përkushtuar në gazetarimi për këtë arsye, se kisha përkushtuar. Kom pasë në plan, diçka tjetër që është e përafërt me televizionin, amo me fitnessin jo, dhe në qovë se më kishton dikush para 5 ose 6 viteve që une kam u konë këtu ku jam sot, s'kisha mujtë me besu asë njëherë. Amo kjo është diçka që ka ardhë gradualisht, me kalimin e kohës, me përkushtimin që unë e kom pasë ndaj fitnessit edhe kom vendosë që më bëhe dhe trajnere fitnessit, që mi ushtru edhe njerës të tjerë, mi ndihmu njerës të tjerë. Me motivu pse? Ndërsa një mbështetje shumë të madhe gjatë kësaj rrugë e kom pasë edhe prej trajnerit të. Arsim Kullashit që po du me përshëndit shumë edhe me falenderu për punën që ka bu për mu edhe në bështetjen që ma ka dhonë gjatë gjithë kësaj kohë edhe që nuk më kalonë më dorëzu asë njerë. Shumë e rëndësishme me pas dikën që të motivan. Ndok, vete ka një 2 vjetë që po du me anis me fitness, po pelo jo në fillim të janarit, jo në këtë hane, jo në atë hane. Mbeta bashku fitness, do se mundohme që jenë aktive me sportet tjera. Tregom, qësh është e rëndësishme me acaktu vetës, ose qësh mundemi me abo për me i dha vetës ultimatum që mësë me shty një hane tjetër, ose mësë me prit një dhjetor ose një janar për me fillu, po në këtë moment me nda mendin edhe përfundimisht me umar me këtë sport, ose ndoshtat nga trego shembulin tënd konkret, prej krejt atyre angazhime, vasaj dite të stërljodhur që nga e përmendit, që ke, qëli ka qena i momenti që ke thonë, okej, ka që pat, unë sot filloj me fitness, ose nesër më nxez do t'jem në fitness. Është shumë e rëndësishme po besaj kjo pikë, sepse disi si kur e shtyjmë nga dita në dit, nga java në javë. Duhet për pak momente me u këthim brapa në kohë. Në periudën e luftës unë kam studimet e mija bazë, kam përfundu shkollën e mesme dhe fakultetin e mjekësisë në Tiranë, në Shqipëri. Dhe në periudën e luftës unë kam rastis t'jem student në Shqipëri dhe kam qenë ushtari Koshorës. Në betejën e Koshorës jem plagosë dyherë dhe njëra prej lëndimeve ka qenë një lëndim shumë i madhë ku mu më është vra shoku i ngushtë dhe në momentin që unë e këmë kapë për me largu prej pozitës, prej vendit ku a ju vra, unë kam fitu një herni diskale në unaza në bosht korizor, e cële është një prej dëmtimeve shumë të ronda të boshtit korizor, po që unë nuk e këmë lëshu atë dheri sa e këmë largu prej vijes zjarit, prej vijes rëzikshme. Ajo më ka kushtu pas taj shumë gjatë gjithë jetës. Në periudën që po flasun kam qenë student dhe fizikisht kam qenë fit. Në periudën pas taj pas studimeve, kur unë barova studimet, specialitetet e mjekësisë zgjasin shumë. Kirurgia zgjatë 6 vite dhe do një përkushtim tjarë zakon shumë. Puna e kirurgut është punë në kam dhe je i detyrum në salt operacionit për para tavolinës operatore, kur pacienti është i shtrim me marë pozitat e detyrushme. Kjo do të thotë që kur fillon operacionin, duhet gjithë një të përkullesh për para dhe të kthehesh në kra, varsisht prej pozitës, dhe duhet me operu me orë të tona, që zgjasin prej 2 orëve deri në 12 orë. Operacionet e kirurgut dhe përkushtimi fizik që një kirurg duhet bëj, është një mundim, një stërmundim fizik.
rral persona mundën me përballu një fluks shumë të madh të energjisë që duhet me shpenzu fizikisht dhe mentalisht që një operacion me përfundu suksesshëm. Në periudën kur unë sapo përfundova specializimin e kirurgjisë dhe fillova me u përballë me operacione të gjata, afat gjate, 5 orë, 6 orë, 8 orë, atëherë për shkak të përkushtimit të madh ndaj profesionit, për shkak të mungesës kohës, gjatë gjithë kohës mos dosh me lëviz me makinë. Edhe u shëndosha. U shëndosha shumë, kalova në obezitet për shkak të mungesës aktiviteteve fizike, jetës shumë strikte, ushqimeve shumë të këqija, pa mundësi zgjedhjeje brenda spitalit, nuk kemi mundësi me zgjedh, me përgatit, me marr ushqime të shëndetshme. Dhe kjo pastaj më bani që unë me u detyru me ju nështru intervenimeve kirurgjike dy herë. Unë kom pas dy intervenime të hapura në boshtin kurrizor dhe një të mbyllur, tri herë jam operuar në boshtin kurrizor. Dhe erdhi një moment kur unë e pash që po më rrezikohet profesionit, cilët unë ja kum përkushtu jetën. Dhe kjo është e shkaktuar ekskluzivisht prej peshës së madhe trupore, prej ngarkesës që pesha jam i bën boshtit kurrizor dhe prej mungesës së muskujve të barkut, muskujt e barkut dhe vetë trupi është i strukturuar në atë formë që me mbajt boshtin kurrizor si një tërësi të paprekur. Ky ka qenë momenti kur një kupton vetë stop. Nuk mundet me vazhdu kështu. Dhe unë i kom përkushtu vetës një orar ditor të caktum. Prej orës 3 të orën 5, prej orës 2 gjysëm të orën 4 gjysëm, një orë gjysëm dite, një orë intenzive dhe gjysmore plus minus përgatitjet, ngrofjet. Si shkojnë ato procedurë? Janë proceset që të marrin para se me fillu në fitness dhe gjithë orarin ditore planifikojnë në bazë të këti orari. Gjithë shka brenda ditës para fitnessit dhe mbrapa fitnessit, unë e planifikojmë orarin e ushtrimeve. Dhe kjo mund ka bo tash që fitnessi me qenë pjesë e përditshme e imja. Jo obligim, nuk është më obligim. Është përditshmëri. Është përditshmëri edhe është një nevojë si ushqimi. Në qëse më duhet me ushqy, njëjtë ka me pas edhe fitnessin. Tash, kur filan dhe e njef sportin, kur filan dhe shef vetën ndryshime që fitnessi tjep në personalitet, pikëspari, e dyta në formën fizike, e treta në qetësinë shpirtërore. Këto gjitha ndikojnë pastaj pozitivisht edhe në profesionin që unë kam, sepse për mua është shumë e rëndësishme. Me qenë fizikisht i fort, mendrisht i qetë edhe i pushueshëm mentalisht. Tani, po du me u lidh pikrisht te kjo që e tha doktori, jemi fizikisht të fuqishëm, e tha shumë mirë i lirë dhe më parë do shta kur ke mendu që është që ka po i bëj vetës, jëmë ka që lodhë në përshkojmë fitness, realisht e keni vrejt atë farë letësimin. Krejt të janë efekte shumë pozitive të fitnessit. Aurela, cili ka qenë njëri prej efekteve që ty të kujton gjithmonë edhe dhe sot e ke kur ushtran, që për shembull mbas një ditë të lodhshme, ta zonë në ditën e zgjedhjeve. Kemi pas që gjithë, ndoshta 12 orë, mos më shumë kemi punuar. Si ndikon të këti personalisht fitnessit? Fitnessi është vendi ku në gjithë mund shkoj edhe në qofë se jam e mërzitme, në qofë se jam e stresume, në qofë se jam e lumëtur. Dhe me thonë, fitnessi është vendi i parë ku në e gjej vetën, edhe aty e largoj stresin, e largoj këtë këqia të punë e mundshme. Dhe me thonë, që ka du që ndodhë, shkon fitness. Me të i kalon. E të i kaloj, është të si loj ilaci. Ok, një loj terapia. Po, terapi. Pra, Ilir, kjo që e shohem hack and bluffin të imshu një thesit boksit asion ato, pas ka e vërtet, pas ka e fakt. Një e të është edhe me ngritjen e pesha, ndështë, a? Se si lirimi e energjisë, ta që akumulohet, për shemë gjatë ditës, energjia edhe negative zbrazet në aktivitet fizik, në fitness. Realisht, duhet të kemi parasysh që se tili prej nesh mund të gjejmë një kohë të caktume për me shku në fitness. Diku shto që jeta është dinamike, është e vërtet, mirë po nëse e pusim edhe një orë gjysme ose dy orë në kuadrë të orarit punës, për shembul, atëherë me sigurisë do të gjesh kohë dhe të shkosh fitness. Unë për shambull, nëse varsisht prej orarit punës, nëse jam mes ditë ose pas dite, një ditë për para e kam planifiku me orën e sakt kur kom e shku në fitness. Për shambull, sot kom e shku në orën 8.
Kështu që orari është qysh e përcakton vet, planifikimi i fitnessit, i asaj ores intensive për fitness, ndikon mandej shumë edhe në gjendjen shpirtërore, mentale, emocionale, gjitha këto me radhë. Po më kujtohet Besnik Humolli, sepse trajneri i fitnessit cilin e përmendi edhe Greza, një nutricionist, tashmë, thashte, kret kemi kohë nga 30 minuta me pini kafe, po më se peqat kafe, shkon fitness, gjej fitnessin më të afërt edhe kushtoj organizmi, trupit tënë. Grez, si reagon te kur në një ditë caktume, për arsye të ndryshme? Për shembull, unë mora ditën e zgjedhjeve për një gazetar që ka qenë gati e pamundshme, se kemi filluar 6 mëngjesit e kemi përfunduar punën 12 natës, për shkak të situatës. Qysh ndihet Greza në një ditë kur nuk arrin me shkum fitness dhe nuk arrin me plëcu këto orarin që ja ka vu vetës? Unë tash e 5 vite fitnessin e kam vese profesion, edhe merr na me klientë, do më thunë. Jeni edhe trajnere fitnessit? Trajnere fitnessit, jashtë ta sportit, me karate. Përveç karates? Përveç karates, që 5 vite merr na mënyrë profesionale, do më thunë, me klientel. Një profesioni dytë? Po, është profesioni dytë. Më fillim është të kom pas hobi, mas nej, o kom pasion, mas nej u bo dhe profesion. Dita jam startën orën 5 mëngjesit, kur gjohem, prej orës 6 deri në orën 10 mramje, une mirëna me klientë. Shumë shpesh kur ta kjo edhe mishë rrugës që ma bojnë, nesër kom janis, nesër kom e ardhë, gjenë arqetime, une i thëmë, po gjenë ku, si Besniki që shpas ka thonë, po gjenë ku me pi kafe, mund është me gjitë ku dhe ma në fitness. Ma zuan ka një ku. Ose e veqoj një piesë, kom e i gvish barkin, kom e i gvish këto, kom e i gato. Kjo është një gabim që e bëjmë. Ose vinë vish me hubë, qëllimin e kanë krejt tjetër, po kur startojnë më marrë me fitness, e shuin që progres kanë me pas, rezultat, do më thonë me hek, është shumë letë, kanë me hek. Po jashtë aksoj, pëse që kesh njerë ma mirë, ju regulohet gjume, kanë vetë besim, kur të rritët vetë besimit, ti shka do që vesh, duke është bukër, familiarizohen aty, kryojnë shëshri, do më thonë, ka shumë benefite, jashtë ta asoj që ka vinë, edhe mas një kohë e ndëgje dhe klientët, do më thonë mu, heja, din so mirë, po flej, heja, din që një ditë më smarë fitness nuk po mëj, po më dhejmë kej trupi, do me thonë, ka shumë benefite. Edhe gjithë mund i thëmë, mos gjeni arsye, se nëse sëtë kime gjithë arsye, mos me umarë me aktivitet, njësër kime gjithë ku më umarë me medikamente. Do me thonë, sporti duhet më bu kulturë të na. Nuk është kulturë, mu është qykë keqë. Edhe nëse ke hungrë diçka keq, nuk do me thonë që gjithë qështë njëri do të me shkun fitness, ose veç fitnessi e shkrin një ushqim kalorik, dil, ec, vetëm bë aktivitet, unë gjithë moni i thëmë bë aktivitet, në shtatë gjithë kështë nuk i ka kushtet, po në ditë sotit është diçka shumë e thjeshtë puna e fitnessit. Në kohën kërë këmë ushtruane, ka qenë veç një fitness, njerës nuk e kanë ditë asë që ka është fitnessi, asë qysh përdojnë pajisjet, po tash kam fillu me u vedisu njerës, dhe unë e punina jashtë zakonisht mirë që shë dhe shumë të më shume të marrë me aktivitet, se me sport vetëm i largohë gjithë smundjes. Pasiviteti është smundja ma e madhe në botë momentalisht. Kështë që... Si kulturë të fitnessit përpara... Ka fillu, po prapë unë e shëtë që ka nevoj për vetë disem. Jo më këtë po e bëjmë këta emision, jo më këtë po realizohet të bëzit. Unë mene që shumë kualitative dhe shumë i duon për saj e ti. Në them kuptimin që sot kemi shumë fitnessit, cilat nëse cilën që shkon, po të ujse ekip të rëmbushra në mbramje. Këtu për dube dali, Lirë. Individ si ju, për shamull doktor Arbri, kolektet ti, Greza, sportistët, ju të dy, gazetarë dhe ju vetëm, ka njerës të cilët janë inspiruar nga rezultatet e juaj edhe në një farë mënyre i keni nëzit për me qenë shokë që shkani në fitnesë? Zakonisht kështu fillon, mëse më le me shku vetën, adin, hajtë përshkojmë bashkë. Po, pa tjetër. Mirë, po, ka disa shokët mi, për shambull që vinë një kohë caktuam, caktume më ndej e ndërprejnë dhe më thojnë, hajtë më shka sëtë, se shkojmë nesër bashkë. Jo, në shkaj, po nesër vjenë ti me mu, shkojmë pra bashkë. Okej, veç më së me lonë. Ideja është që mos me undiku prej tjerëve për më sa të mundesh me i nëzit tjertë në ardhë fitness, ajo është një plus. Pa tjetër. Po të e Aurela? Në fakt, une me krejt njerës së ri, do me thonë, flasë veç për fitness. Edhe shumë për i ty në edhe ja u kom shti edhe në kry, mu i me thonë, kështu që disa shoqit mija kanë fillu fitnessin për shkak të meje. Janë inspiru të folë për fitness, të folë për të mira që mi ka sjellë fitnessin jetën temë.
A mos që përmendi edhe Iliri, kanë fillu me shku në fitness, mirë po nuk ka zgjatë, nuk ka zgjatë shumë edhe kanë ndërpri. A mo problemi është se njerëzit kur shkojnë fitness, presin rezultate të meni hershme. Do me thonë, nuk kanë durim me pritë rezultate. Përshka këse fitnessi dënë ko. Unë kam këta muskuj barku, nësë zgaboj, ju e këshit postu një foto. Qële? Po që ka 7 vjetë që ushtroj për me i pas. Po dhe ata mendojnë me arrit një trup që dikush ka vite që punon për të. Ajo mundohet me arrit për një kohë shumë shkurë. Do me thonë është mungesa e durimit, përshka këse fitnessi dënë shumë punë, po punë për kushtim, bi gjitha, shumë disiplinë. Ok, doktor, e përmende, shambulli juaj është ndoshta ndër më të mirë që kam dëgjuar nga një njeri super ingarkuar me probleme shëndetësore për shkak të peshës e gjithçka tjetër, është ndruar në një njeri kaq strikt në pamje edhe në shëndetin e ti që investojnë. Ke arrit me i bindë kolegët e tjerë, se zakon e është për shambull në kam dëgju, valoj doktor të thunë më se peni duanin po vetë e pina, ose bënë aktivitet fizik, po vetë nuk kanë ko me umarë. Sa ke arrit me inspiru kolegët, miqët e tu, njerës që të rethojnë, që edhe ata me umarë me aktivitet fizik, e tha dhe Gresa, jo do mos dëshmërish duhet të jetë fitnesi, por që mjafton të kemi një aktivitet fizik që me pas një shëndetin më të mirë. Kjo është mbi gjitha, po besaj. E vërteta është që krejt miqët e mi, krejt kolegët e mi që punojnë me mu që rrinë me mu gjatë gjithë kohës, e pëlqenë njërën që shumë silëm, motëja e jam është nuk lodhëm kur. Ata më shojnë gjithë një aktiv, gjithë një me shumë energji, gjithë një pozitiv, gjithë një buzëqeshën. Një superhero. Unë japë aty në energji, i qeshim bashkë, punojnë bashkë. Profesioni unë ka shumë angazhim dhe shumë stres. Vendi ku ne punojmë i ka kushtet e mjerushme, është me të ardhë keqë. Dhe ne mundohemi me mbështet njëri tjetërin në aspektin tonë moral, me mendimin që i apë njëri tjetërit. E vërteta madhe është që duhet të flasë të vërtetën, nuk po du, kam dëshirë me përmend, dhe kam dëshirë me specifiku këte jo me dhonë mend, për njerës të tjerë, njerës që janë të angazhum. E vërteta madhe është që fitnesi është disiplinë. Kjo është e vërteta. Në qëfë se flasim për disiplinë, atër disiplina në nënkupton njësër aktivitet është strikte, vendime strikte, varsisht për asaj qka ti dëshiron. Rezultatet e shpejta, si tha dhe zonja para prake, rezultatet e shpejta janë të pamundura me u arritë. Asë një gjojë mirë nuk bëhet shpejtë. E vërtet, duhet ko. Po disiplina në nënkupton një angazhim i plot, gjithë ditor, i gjithë jetës, që do të thotë, ka regula strikte sa duesh me fjetë, ka regula strikte qysh duesh me fjetë dhe kur me fjetë, ka regula strikte sa her duesh me ushqy, qëfar loj ushqimi duesh me hangërë, qëfar loj ushtrimi kime bo, në cilin periud kohore të ditës kimi bo ushtrimet varsisht prej kërkesave, sepse individet e ndryshme kanë kërkesat ndryshme, dikush dënë me shtu muskuj, dikush dënë me hjek ndyr, dikush dënë dëshiron me qenë shumë fitë, dikush tjetë do me qenë shumë i malë. Varsisht prej kërkesa. Krejt këto kërkesa ndryshojnë stilin e jetesës, ndryshojnë stilin e ushqimit, ndryshojnë stilin e ushtrimeve edhe përkushtimin ndaj ati profesioni. Kushdo që dëshiron të merret me fitness, unë thash pak ma herët, prevenimi i smundjeve është metodologia maj avancume e botës bashkohore, ku njerëzve ju sharohet që 95% të smundjeve kardiovaskulare kanë origjin nga bipesha. Bipesha është përshka këtë jetët sedentare, mungesë së aktiviteti fizik. Krejta patologjite, mos tretjes, ushqimit dhe problemet e tjera, në qëfë se ndalimi në detaje, pa dasht tash me hinë në shkencën e mjekësisë, sepse është shumë madhe. Në shumicën e rastave patologjit kronike të rëzikshme për jetën, vim përshka këtë keqëshyshmëris dhe përshka këtë jetës sedentare. Pa i shtu këtu pas taj përdorin konsumimin e duhanit, alkoholit dhe veseve të këqija që kanë njerëzit. Po, aktivitetit fizikit shtume, dëbojnë me pa vetën që nuk banë me pi duhanin sepse lodhësh, këputësh, së mundësh më ungi me frymë. Kër filan me vrapun nuk e kondicion. Në anën tjetër alkoholin nuk të bënë që me qenë fizikisht sepse ta hudhë poshtë këtë rezultatin. Dhe si e këtil, fitnesi kur nuk është i letë. Po ne nuk jemi të mësum me i eduku njerëzit që fillimet janë të vështira, gjithnje, dhe ndryshimet kanë me ardhë pa diskutim,
Mirë po është disiplinë. Në momentin që ne pranojmë që kemi të bëjmë me një disiplinë, atëherë çështja ka qenë komplet ndryshe. Shpërblimi është i padiskutueshëm. Po e vrejmë, po shiheni. Po du me mbet pakës më shumë gresa të kajo që e tha doktor Arbri, që e përmendëm, do shta kalimës se cili prej nesh, të ushqyërit. Pa e mendu me fut ato alkoholin, duanin e pijet të tjera të cilat janë jashtëzakonisht të dëmshme për organizmin tonë. So ashtë e rëndësishme që një klienti me kohë të ketë përveç të themi mënyrë ditore të ushtrimeve, aty në rregullave strikte, me pas shumë kujdes edhe në ushqim, sepse nga njëherë njerëz se duan të bëjnë ushtrime, duan të merren me aktivitete fizike, po e kanë gati të pamundur me hek dorë prej disa veseve në ushqime të caktuara. Si e menaxhoni këtë pjesë? Normalisht nuk është lehtë kur të vjen një klient dhe shet që ka një peshë të madhe ose një peshë normale. Edhe deri dje u mësu e ka pas krejt një mënyrë të ushqimit, na jemi edhe edukues, na jemi edukues të edhe mënyrës të ushqimit. Vjen edhe deri dje ka marrë ushqime shumë kalorike dhe nesër ti jep një program të ushqimit tepër të rrept, ai normalisht s'ka më majt edhe normalisht ka më fillu me hub lëngje, tash shumë trenerë shkruajnë edhe dieta edhe pse si jena kompetent për këtë drejtim, po na paka shumë nisëm e prej aso që ka na kemi hulumtu për vetën tonë, që ka na ka ndiku neve në trup, edhe që ka është e mirë, apo këpëtan. One fillimisht ja ojepi një udhëzues shumë të thjeshtë, i thomë mundoni me largu brumrat, shëqernat, kripnat, lëngjet e gazume, deri pak sot stabilizohet, deri sot mësohet edhe metabolizmi edhe me aktivitet, se është shumë barre madhe dhe ti më ndalë edhe ushqimin edhe knej me stërngarku shumë me aktivitet fizik. Do me thonë, duesh me ditë kapacitetin e një njerë që s'ka ushtru, edhe një njerë që kur njerë nuk arrujt në ushqim, apë guptën? Kështu që kjo është kënë gradualisht, edhe mas një kohë lukëthi është si deti, i jep shumë, zdën me thonë bëllë, dhe me thonë i jep shumë, lip shumë, i jep pak, mas një mësot me ushqim të shëndetshëm, edhe momenti që ti kemi ofru diçka junk food me hunger, a i ka me thonë nuk pëmakona mu, dhe me thonë ja fillon me ndryshu edhe vetë, po, të nditet edhe lukëthi, mas një nuk një është mirë, se normalisht kur anë ushqim e trona, nështë ta jenë shumë të qeshme, nështë të janë shumë qeshme se edhe na në ere bujna bajram, si jena na njerës që të në kuën hojmë vesh sene me vjera ushqyse. Që të vëdu me dojnë pikrësht? Po, apo këptojnë, do më thonë, mësohët edhe mas nej vetë nuk dojnë. Unë i thomë, një herën mujë nëse kena me posë progres në fundë mujët keme bu bajram, në ditë e kje është qitë dej. Po mas nej thonë, një, s'ko mujët, apëse se kom bua, dhe normalisht unë e një namië që kom arrit me eduku në njërën e të ushqyërit shëndetshëm edhe... është një plus tjetër shumë. Po është shumë plus shumë plus i madhë. Ilir, po du me dalë qëto, sepse është shumë e rëndësishme. Kretë kemë nevoj ka njëherë me bu, që thët populli me abu vetit bajrama e që për me andi gresa. Po pri qasa që unë kam ledzu edhe pri njerëzë që mere me sportet në ndryshme cilë këm pas fatin me i taku, është që, okej, ty po të hahat një pas që sot, po të hahat edhe një cofli, po po ki qef me pje dhe hajde një lëngje, një caktumit gazume. Është e rëndësishme që mos me ra me flajt më ndi, ose mos me pa një film edhe një 4-5 orë aty edhe mos me lëviz, pra me nëzit organizmin që me tret këtë loj ushqime. Që shja bën t'i këto rase? A ja bën vetit bajram dhe e? Ja bëjt. Po, në rastet rralla, jo shumë shpesh. Rallë ndodhë. Desha ten që ushqimi është shumë i rëndësishëm të personat që meren me fitness, për tuj se rezultati i një personi që meret me fitness varet 70% në ushqim dhe 30% të aktiviteti fizik. E mire e kësaj është që një personi cili fillon të merët me fitness edhe fillon të shkoj regullisht. Fillon të mendoj qëka është e shëndetshme dhe qëka jo për organizmin. Bëjt pjesë e mendime me ti. Për shkak se donë të arrisht të suksesi. Dhe si të arrisht të suksesi, kur shkon fitness dhe vazhdo me junk food, e shë që nuk i rezultat, atëherë duhet me zgjev. Junk food sharomi, ushqime që janë shumë të ndyrshme, shpejta, jo shëndet, hamburgera e gjana tila, fast food. Edhe realisht fillan që ta edukosh vetë vetën edhe të përzgjedhësh ushqimin i cili është i shëndetshëm. Në këtë form, realisht fillan ti kuptosh edhe cilat janë ushqimet e shëndetshme, më pak shëndetshme, në cilat ushqime mundesh ta bësh kompromis, bënjë e më organizmin,
cilat ushqime kategorikisht I largon prej menys. Edhe kjo faktikisht ndihmon mandej që të bëhet një lifestyle edhe që krijohet një stil jetesës që të shkosh fitness mirë, po edhe ushqimin ta kesh gjithmonë parasysh se çfarë konsumon. Aurela, a cili është ushqimi që të merë mali mas shpeshti me hungër, po që se hanë? Nuk është që merë mali. Apo është kjo pjesa që e thanë Gresa dhe I lishim, vjenë në një falë që mas ke nevojë për to? Po, vjenë me një pikë që nuk të merë mali ma për to dhe nuk të bojmë për shtypje. Do me thonë, asë nuk lakman. Êshtë po, po, do me thonë që shemë sën trunin, njërën që shfunksionat. Shumë konsumus I ushqimeve tradicionale, flia, pite, gjellat ndryshme. Mos lëpim gisht atë. Nëse për një kohë gjatë nuk I konsumon, atëherë edhe organizmin mësohet edhe nuk ki nevoj për to. Edhe nëse, për shembul, një ditë hanë fli, e shetë që nuk po ta trejt lukëthi, qysh stomaku që ta ka trejt ma herët, edhe e shetë që nuk ki nevoj për asilë. Nuk e ndje nevojnë për të. E këptaj. Doktar, që shja bënd t'in këto raste kur shkon mësafir dikone dhe dojnë me t'prit mas mire, ta bin flin, ta bin bukën e bardh, sa ka dalë për e shpëriti në zitë, ta sielin pak mazë, qa me ta bu ma mire, ma mire, nuk jo mund ta di shikuste, se po po gjasët si me kone e uritur. Si duke që ke uritur. Jo. Që shjavën gjatë u raste? Ose edhe nëse I konsumën, si vepran, sepse unë për shambull një gjudist, njëri jash zakon shumë, Anton Cena, pjesë e policisë Kosovës, njëni për njëzve ma fit që kom taku moshën gjatë të pezicare nëse zgapoj, a I han kretë. Po thot unë si ti, ha, dajle vrapoj, nuk shkoj me vlajtë, nuk në ala me kësqyr filma. Si a bënd t'i këtë rrash? E tretë. E vërteta është, nuk jom prej, e shife, gjithë shka më varët, nuk mundën me u krasu me profesionista që I kam përbohë. Këptohë. Gjithë shka më varët, qëfar së një miki. Në qëfë se dikush I cakton vetës, shumë kam me qenë një trener fitnessi profesionist, aty nuk ka tolerim. Unë fola për disiplinë. Në disiplinë nuk ka tolerim. Në disiplinë ka regula strikte, I theve regulat pësimin e kitë pa diskutushëm. Mbajnë I mënë, trupi jonë nuk të falë. Trupi jonë është një makinerie për kryme, po që nuk të falë. Ka mundu përgjigjë në formën që ti e ushqen. Në qofë se unë marë sasit madhe të karbohidrateve dhe sheqerave, trupi ka mundu përgjigjë në mënyrë të pa diskutushme. Edhe këtu është sekreti. Në qofë se ne jemi të vërtet me vetë vetën. Sa të vërtet jemi me vetë vetën, aq I vërtet ka me qenë trupi në dajnesh. Reciproke kjo? Absolutisht. Absolutisht dhe është regull I pa diskutushëm. Në më panvarsisht, atë qef dikush apo nuk të qef, qka po hanë, e vërtet është që trupi jëtë e të regonë qka hanë ju. Ne, unë nuk jam trener, unë I këshiloj njerës dhe që janë rrëth me e. Nga eksperienca e personale. Po për faktin që ata e din që unë jam mjek, pas të në pysin. Unë po e hakton, po bëj këte, ose që po bënë, ose që po hanë. E vërteta është kjo, sekreti që ndronë në balancimin e kalorive marjes dhe shpenzimit kalorive ditore. Në qofë se unë me një dark, x dark, kështu të... Po parafrizojnë të jetë e ti. Të fështirë, po konsumoj pa tjetër. Nuk kam në I regull strikt që nuk e hakte apo nuk e hakte. E vërteta është që unë e frenoj vete në sasin që e ha. Kjo është shumë e rëndësi. Kjo është shumë e rëndësi, sepse mund është me marrë diçka shumë kalorike, si flia, diçka që edhe vanon me utret, po edhe që t'jep shumë kalorite panevojshme, shumë karbohidrate, brumët kanë shumë karbohidrate, në anën tjetër vlerat kalorike të asaj në zero. Nuk ka të mirë prej asaj për posë që të mbushet lukti, asë një të mirë nuk ka. Unë kisha dasht me utregu, kisha dasht me cik, është prapë gjithë shka pothuj se gjithë aktivitet jimi lidhet me histori. Një prej meqve të me në pizzerin Napoli, në këtu në Prishtinë, unë jam pizza men, unë I adhuroj pizzat. Tash, sa për informacion, I adhuroj. I adhuroj pizzat, po tash kjo mënyra jetës ma ka detyru, mos me bo bajram shpesh. Njëherë njëtë, njëherë mujtë. Mi apu vetë të detyruat. Dhe më fëton miku im, e nisin një natë në pizzeri, thot doktor, po kom dëshirë në arë me bo një darë këtë mirë. Thash, po jo se ti pizza, kjo është kënë kundështim me ato që ka në po bojë për ditë. Tha, po pëse, qka duhet për e ushqiveve pas? Po për shambull, thash, unë kërkoj përshut të tymosun, e cila është skremu me pa indyra, unë thash kërkoj gjizë, që ti s'ki, përshutën e tymosun, thash, ti nuk I ki, milra dietale ti nuk I ki, thash, pastaj, për pas këtyne, thash, qep, hudra, petat,
e peta, thash këtë këtu e bën me yndyr, thash nuk ka këto, çdo produkt jot është kundërshtim me asaj. A e ka mendu, po e ka mendu sinqerisht sepse është një picamen i jashtëzakonshëm. Okay. Dhe më thret një ditë, thotë doktor, thotë kom porositë të mill dietal. Shifesh pas sharimi. Kom porositë të mill dietal, kom marë vaj ulliri të virgjër 100% natural, kom porositë gjizë naturale të skremume, kom porositë prosciutto të tymosna italiane, kom porositë majdanoz dhe kështu bim, bim të ndryshme, qep shumë të seleksionume, të bardha, qep të bardha dhe shumë të seleksionume, po kom dëshirë me ta bo një pizë. Aje ka emru këtë shef pizë. E vërteta është që kjo pizë, edhe pse është pizë, emrin e ka pizë, përbëmjën e saj ka shumë të mira, shumë beneficione fizike, edhe jo kalorit të dëmshme që shimi mësuna me i pasë. Si rjedhemi kësaj, në qëfë se ne edukojemi me fërgu, vezër, kishme qenë mirë me diqësh me fërgu. Jo me qitë vaj sasit madhe, po mujë me përdor pak gjalbë, ose pak vaj ulliri natural, e cilat jep shumë pak kalori dhe beneficionet e sëna e në shumë të mira. E dyta në qofë se gjizën ne e marim për dit, ne mundemi me marë pite, kur nëse kujt nuk i pëlqen pitet në Kosovë, me do të pëlqen i vërtet, mund pëlqen shumë. Nuk i dijet, kynet të tre. Jo, mund është me thonë shumë rallë që nuk më pëlqen, po unë jam i sinqertë, unë të mund pëlqen shumë, po e dënoj vetër dhe nuk i hasë, më bojnë domë shumë. Dhe problemi është këtu, kur ne që mireme me fitness, ne e dim që në qëfë se hajmë një porcion pite, neve ka mëna odosh 5 orë me vrapu pasaj, për mishkri ato kalori, sepse ne e dim sa duhet me vrapu mishkri kalorit. E kure kupton këta dhe kure din këta, thtu jo, ma mirë nuk po hasë e pasaj 5 orë atje vrap, janë ma dështira. Me u këthy të cena, të zoti cena, unë po ju them mundemi me hongër, është e drejt njërzore me hongër, vetëm se aktiviteti fizik duhet me balancu, një që kalorit hyrse dhe kalorit dalse duhet me dit me i logaritë, se cili trupi ka shmenzimet e kalorive të ndryshme, edhe në bas të kalorive, pastaj këna me pas rezultat në trupin të. Veshëm ka një minutë atë mati, po ja që prej temës në temë, po dalim, po du shumë shkurt, prej se dzirit prej ush me më thonë, kur është koja për shtashme më fillu me fitness? Gresa? Po menon, muaj apo orari gjatë ditës? Kur dë qoftë? Unë e dona nuk ja ka një sende më marrë me fitness, kur është koja për shtashme? Mos e le për nesër, do më thonë, edhe nëse vjen dikush me ushtru me i trener, a i fillemesh me... Vesh mikrofonin me zeprek? Na falj. Edhe nëse, a i do të fillemesh me posë vullnetin vetë, vullnetin për me mri një qëllim që nëse... që një qëllim që e konë mendin e ti, nuk mundet, treneri mundet me të motivu, mundet me të këshilu, mundet gjithë shka, po te nëse nuk e ki brenda te atë vullnetin për me ndryshu vetën tone, atëherë kërkurës mundet me ndryshu. Unë e menej që koha ma e mire ditës është me ushtru në mëngjes, dherin gjysmën e ditës, ta është varsisht se që ka punojnë klientët ose qëfar profesioni e ka njeri, në mëramje është mirë me ushtru në qëfar do kohë, nuk ka arsuetim, po zakonisht gjatë ditës të shpenzën shumë energji edhe gjatë natës energjia akumulume është shumë e vogër, dhe më thonë nuk mund është me maksimumin për vetës tone. Për që unë më nëjta, është këtë varë që farqëllime e ka klienti, nëse vish donë me hunë pesh, ma mirë është malë më nxes, mos me pasë kur gjumë barkë, pas ne i fillon gjatë ditës i me të qujtë atë e dhona. Edhe linë pëndja që shme pasë atë energji, pa pasë kur gjumë barkë. Kur gjumë barkë? Jo, ko. Po ma e njëte. Ilir, kur është koha e përshtashme me fillu me fitness? Gja? Gja ka qenë koha ma e përshtashme, mi anis për ty. Koha e përshtashme është kur ti ki kohë me shku në fitness. Këmë ledzu që organizmi i njëriut ka mas shumë të energji rrët orës 2-3 pas vite. Përshka këse merë ushqimin, disa shujta të ushqimit dhe është i gatshëm për fitness. Mirë po jo, gjdo personi ka kohën e gatshme ose kohën e lirë për të shku në atë kohë në fitness. Edhe varët për organizmit, jo se cili organizm është
i njëjtë. Disa persona kanë energji ndoshta edhe më nxjes të të shkojnë fitness, dikush mbrëmje, dikush mesditë, kështu që varet prej organizmit të personit ose çysh e ndin veten. Mirë po, me rëndësi është që me gjet një kohë caktuar brenda ditës. Veç me shku. Veç me shku. Po, më shku fitness. Kemi pauza apo? Aurel, kur është kohë për shtatshëm për ty? Unë personalisht ushtroj mbrëmje, kam provuar në mëngjes, po nuk është që ka funksionuar për shkak se nuk kam pas energji të mjaftueshme. Edhe në mbrëmje dhe organizmi jam u mësu. Është përshtat. U përshtat me çat orare dhe vazhdoj me shku mbrëmje. Dok, tash ti krejt nonat që janë shtatë zona, kishin me më kritiku, unë kishin me më thonë ti vetë shtatë zone, dhe nuk po e py doktorin, qa me bo shtatë zona që kanë qenë shumë aktive, po që për arsye ndryshme shëndetësore, për shkak të shtatë zani, si janë detyru që me ndërprej ose me minimizu këto aktivitete fizike. Shumë shkurt për dunje përgjigje, se na ka një minutat mati. Tash pa e kërkoj pak edhe këto mendimin e profesionistit mjekësisë. Shumë shkurt, më kërkove shumë shkurt dhe kur më kërkon shumë shkurt më duhet më më ndushëm. Okej, falem, vesim ka një minutat. Kur ki shumë kohë flet gjatë, po kur më thu shkurt duhet më më ndushëm. Okej. Nuk është e vërtet që shtatë zona duhet më u kufizu për aktivitete fizike për kundrazi. Jo, jo. Për kundrazi. E vërteta ma dhe është që tash në qovë se realisht, sincerisht me vetë vetën e mendon, kur këshyre është pasëshyre, ta është doshë me ndu për dy persona, jo për një. Edhe kjo duhet me qenë një stimul ekstra, që ti me qenë fizikisht mirë, sepse duhet edhe pasarë si atë nesër me qenë fizikisht mirë. Një trupi dëmshëm, gjatë gjithë kohës sekreton, gjatë gjithë kohës liron toksina, ushimit e dëmshme, lirojnë toksina dhe në mënyrë të pa diskutueshme ka me marrë dhe fryti toksinën. Që në qofë se ti bon një jetë shëndetshme, në mënyrë pa diskutueshme ka me qenë e shëndetshme dhe jeta e pasarësit ju i pastaj. Definicion jem për mbëllës kishë me qenë kjo. Trupi jonë është apartamenti i vetëm që shpirti jonë e ka. Në qofë se ne nuk e mirëmbajmë trupin, kur mos pritni që shpirti jonë dhe zemra jonë, jeta jonë me qenë falenderuse. Gjithmonë trupi ka më du përgjigj, zemra, shëndeti ka më du përgjigj, në varsisht se si e mirëmban apartamentin. Në qofë se jetëm me një apartament krejt bërlog, jetën kime pas bërlog. Në qofë se jetëm me një apartament shëndetshëm të pastër, me një kulturë ushqimore dhe jetë të regullume, atër organizmi ka më du përgjigj me krejt mira që mund të trupi me tjetën. Po ju falderoj shumë se cilit për ju shëndohat këtë eksperiencat mrekullushme edhe mënyrën se si ka ndryshuar jeta në momentin që ju keni fillu me umar me aktivitet fizik. Po e thome dhe njëherë, pa dish me prishat të fjallë të mrekullushme që tha doktor Arbri, e kemi veç një shtëpi e që është trupin cilit duhet me u kujdes nëse jo me fitness, dil një asni, është gjëja më e thjeshtë edhe më e leqë se cili prej njësh mund të bëjt.